Falënderit, ndërruar ndër kryetare. Amendamenti 52 që e ka propozuar Zoti Lushtaku, po besoj që i ka lënë edhe këto diskutime që ishin edhe me pretekse ndoshta regionale, dhe ne të gjithë këtu jemi deputet të Kuvendit të Kosovës, kemi garuar me parti politike, por amendamenti 52 është për ndërtimin e shtëpive në pjesën veriore të Kosovës. Ndoshta ai deputet mundet me thot pse si keni ndërtu bre ju. Po kena fillu në vitin 2008, e kemi fillu në vitin 2008, rindërtimin e shtëpive në veri, ka ndodhë dhe në vitin 2014, në vitin 2014 është ndërpre, përshkak se një i preferuar ju i ka qenë edhe kryetar komune, edhe me asë një tjegull është ndërtu në pjesën veriore. Pra kemi bërë, aqë sa kemi mujtë, por sot është për tej. Dallime politike, marja e besimit, edhe votës juj që të rifiloj procesi i rindërtimit në pjesën veriore, partit politike në veri kanë tregu një pjekurit lartë, e cila nuk po ekziston këtu në kuvend. Ato janë bo bashkë, me një kandidat kanë garun këto zgjedhje lokale, pra kanë të i kalu dallimet politike dhe kanë shqyu interesin nacional, interesin e vendit, dhe po e kërkojmë një unitet tillë që edhe ky amandament të kaloj dhe të rifilloj procesi i rindërtimit. Unë veç po du me ju rikujtu përëndësinë e projektit, dhe nëse dëshironi me ju kthy narracioneve të 20 viteve të kalume, i kthemi dhe asoj me kokën lartë e ball hapur e krenar për punën që është bë. 700 milion ka qenë buxheti i Republikës Kosovës kur PDK në vitin 2008 ka marrë me udhëheqje qeverinë dhe e kalon me 2 miliard. Kur e ka marrë me 700 milion dhe kur e ka marrë me 700 milion ka fillu projektin e ndërtimit të autostradave edhe të tujësieseve të kanalizimeve dhe i kanë ngrit pagat njëkohësisht. Kjo është bo. Nëse dëshoni me këthyni edhe 22 vite në racionit, unë veç për pësë, qka ka pas para 22 vite? Me shka po krasoni? Sinqerisht është jo në regull, nëse një mësun fushat me e përdur, këtu në kuvend, është një tjetër përgjithsie jonja. Po, ma shumë se ne, kur të dizajnon qeveria prek bugjetin, nuk duhet me shqyqu qeveria në baza regionale, mund do që nëjë deputet nga regionit që vjen në të propozon amandamente, por qeveria duhet me shqyqu bugjetin për krejt qytetarët e Republikës Kosovës dhe për këtë regionet, dhe edhe projektin për cilin o mund duhet në gjuën e ti ta atakon në Zotin Lushtaku. Si shtë në regull? Sepse ajo është një projekt që është thjek, pra ka ekzistu në buxhet. Dhe unë po ju them edhe një gjarë një përgjësi që duhet me dhe ministri i financave dhe transfereve. Lënda është në SHP. Pra ka pas shpallit publike për atë projekt. Qka nëse ndonjeri prej operatorë është shpallit fitus? Dhe projekti se ekziston. Penalizimet do t'i ketë qeveria, prapë në këtë buxhet do t'vi penalizimet. Brenë pak me të hapur se i përket çështjeve që janë interes të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Dhe në fund po i kthehem te amendamenti i cili është për ndërtimin e pjesës veriore. Vazhdojmë me projekte se është interes nacional kthimi banorëve shqiptar në pjesën veriore të Kosovës. E inorum zoti kryetari i komisionit, duke si janë se vjen nga rajon, mendoj se do duhet të apeloje të kolegët deputetë që me votu këtë amendament.